Me met pa president, e para, e dyta, me rregullore të kuvendit, me rregullore të kuvendit, se neni 14, hin shi atë, ne e kemi lënë kryetarin edhe kryesin paraprake të legjislaturës kalume, Për me thirrë seancën konstitutive. Fuqiplote, Për me thirrë deri në zgjedhjen e kryetarit të ri dhe Çka bën ajo kryesi? Për pas, i përgatit seancën. Po, e për thu për pas, do më thonë që ka drejtë edhe për këtu. Se ja s'ka për drejtë për këtu, ja s'ka për kur gjë. Absolut, Adnan e ki gabim. Ka ushtrues Nuk mundesh ti me qenë ushtruesit e tyre presidentes. Po, me shku me shkru betimin e deputetit në një legislaturë 3, edhe me pretendu që edhe ka hala je ushtruesit e tyre. Unë logjikën, veç po për Vetëvendosje nuk është fat e rëndësishme nëse është Avni Dare apo Po jo, veç jo, e para, nuk e kuptoj. Po jo, po kjo është politikisht nuk është se i prish punë. Nuk i takon. Ti veç do në kuptimin organik se shteti edhe sistemi, veç do të me kuptu një herë, shteti edhe sistemi funksionon në kuptimin e asaj që mos me lënë boshllëqe, edhe në kriza ma ekstreme, me shkelje edhe në kriza, po jepi, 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 edhe në luftë më në venis met pa president dhe pa ushtrues të tyre. Ti po më thue, ti po më thue, ti që shpi kontribon, unë nuk e kuptoj kolapsin institucional. Ti po don, ti po don, ti po don, ti po don me po terr të kejt. Terrin ka bëni. Pa president, pa kuvend, pa qeveri, vetë se ka fitu Vetëvendosja. I keni 20 shkelje kushtetuese. Se ka fitu Vetëvendosja. 20 shkelje kushtetuese keni. Me pas thonë AKA ty për kisha thonë që shto. Dash me gjitha keni. Po lege po. Kini pa perspektive negative. Po kushtetutën e Republikës Kosovës. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet.